Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ drejt për së drejti në News 24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi me Ola Brugo në studio, ndër të tjera do të ndjekin. Inspektori policisë në Malsinë e Madhe, Berhan Berakurti, është vënë në pranga pas publikimit të një videoje ku ai bën veprime të turpshme dhe ja dërgon një vajzë të mitur. Gjykata pranon kërkesën e Sajmir Tahirit dhe i la fat prokurorisë datën 10 mars për të mbyllur hetimet ndaj tij. Ish-ministri e cilësoi këtë një fitore, duke shtuar se maratonës akuzave skandaloze ndaj tij po i vjen fundi. Një mjekroja është dhunuar dje në krye të detyrës në repartin e infektivit nga një person që pretendonte se i afërmi nuk po merrte shërbimin e duhur. Ngjarjen e rëndë dënoi shoqata e mjekëve infeksionistë që SUT dhe Ministria Manastirliu. Deputeti i opozitës Agron Sheha i zbuloi se edhe rruga Aurikum Dukat është dhënë me koncesion. Në mbledhjen e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese ai tha se 70 milionë euro do të jepen për 16 kilometër rrugë dhe qeveria do të ketë mundësi të vjedhë përsëri. Dështoi tentativa e emisionit Lejene për të pajtuar familjen Gjona nga Puka me pensionistin italian që ju vrau djalin pasi ky i fundit i kishte hyrë në shtëpi për të vjedhur. Gazetarët takuan baban e viktimës, i cili kërkon para ose jetën e gjaksit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrezikohet sërish mbyllja e qeverisë sepse Trump nuk ka arritur ende marrëveshje me Kongresin për murin ndarës me Meksikën. Këngëtarja Dua Lipa siguroi 2 çmime Grammy në ceremoninë e mbajtur mbrëm në Los Angeles. Dua Lipa bëhet shqiptarja e parë që rrëmben çmimet më të rëndësishme botërore. Disa për zhvillimeve kryesore ndalemi tani qërsisht. Po, shkojmë fillimisht live me protestën që zhvillohet në Lushnjë. Opozita është ngëmbajtur fjalën zoti Basha, e ndjekim. Shelinia, që djemë dhe vajzat tuaj të reja, kur ngritën kryengritën studentore të jetorit, nuk jemi të varfër, por jemi të vjedhur. Jo vëllezër dhe motra, as Lushnja, as Muzdeqeja, as Shqipëria nuk janë të varfër, por janë të vjedhur. Me këto miliarda euro, një qeveri e cila mendon për njerëzit, do t'ju shtrinte dorën në rast parë më të pamundurve. Dhe unë i jap fjalën se qeveria që do të vi me votën e lirë të shqiptarëve, qeveria e Partisë Demokratike dhe Opozitës Bashkuar, gjëja e parë që do të bëjmë, do të japim fund çdo koncesioni dhe PPP-je nga i pari tek i fundit. Oligarkët do t'i zemësin në qark, bashk me politikanët e korruptuar që kanë vjedhur nga xhepat tuaj. Si në qark do t'i zemën ligji ata dhe banditët që sot bëjnë ligjin. Nuk do t'ket mëshirë për ta, nuk do t'ket falje për ta, nuk do t'ket paqe për ta, do të ketë vetëm drejtësi dhe dorë të hekur të ligjit. Gjithë këto vuajtje të këtij populli nuk i hin sy Sheikut Surrelit dhe bandës tij grabiqare. 19 shkolla janë mbyllur në Lushnjë. 19 shkolla të mbyllura. Sepse janë hapur me 10 aktivitete falso ekonomike vetëm për të zhvatur paratë e taksapagusëve lushnjarë, sepse janë hapur vende pune edhe njëherë në rrjetin kriminal të drogës dhe trafiqeve, sepse i Lushnja edhe njëherë lëngon nën këmbët e bandave të Lushnjës, të cilat kanë zaptuar gjithçka, nga tregu i qytetit, tek tendrat e qytetit, tek laguna, gjithçka, çdo pasuri e lushnjarëve, sot është në dorën e bandave të Lushnjës, e shqytëve me shokë me ortak, dhe atyre që i delegojnë me telefon nga qelit e burgut. Njësoj si Lushnja në mban Shqipëri, populli është i vjedhur. Të vjedhur janë pensionistat. Takova disa prej tyre sot këtu, dhe njësoj si në Lezhë, në Shkodër, në Korçë, në Elbasan, në Durrës e në Tiranë, në treguar realitetin e tmerrshëm. Se si, marrin nga 100, 110,
deri në 140.000 lek pension dhe i lën 90% të lekëve të pensionit për faturën e energjisë, për faturën e ujit, për faturën e ilaçeve, dhe shumë mbeten mjaftueshëm para as për blerë koren e bukës. Shumë prej tyre mbijetojnë me ndihmën dhe thërrimet e fëmijëve, të cilët po kështu janë pa punë. Po shumë prej tyre, njësoj si shumë prej qytetarëve të tjerë dhe fëmijëve të lushjes së Shqipërisë, hanë vetëm një vakt në ditë. E pra, me këtë gjendje alarmante është sot lushnja, në një krizë të thellë ekonomike, në një krizë të thellë sociale, në një depresion të thellë psikologjik. Fermerët e Myseqes kanë marrë sfundmi dhuratën e fundit nga banda e rilindjes dhe kryeministri i bandave, kryeministri i niçeve, i gjushëve dhe i ajdutëve. Skema e TVSH-s që është vendosur për fermerët, i vendos ata dhe për punimin agrobiznesit shqiptar para dy zgjedhjeve. Ose të ulin çmimin e blerjes, pra të ulin fitimin, nëse mund bëhet fjalë për fitim tek fermerët, ose për ndryshe të mos blejnë mallrat e prodhimit shqiptar, mos blejnë frutat, zarzavatet, qumshtin, mishin në Shqipëri, po të favorizojnë groshistët që sjellin atë nga jashtë. Vetëm mendja më perverse mund ta shpikte këtë sistem. Vetëm një njeri që i urren fermerët shqiptar, që i urren popullin e vet, mund të sillte një sistem të tillë. Efekti është i menjëhershëm. Nuk kanë kaluar shumë muaj që kur pash me sytë e mi prodhimet e Myseqes të kalbeshinara, siç pash prodhimet e Devollit të hidheshin nëpër kanale, dhe në vend që të merrte masa emergjente, Edi Rama dhe qeveria e tij kanë vendosur t'ia shtrëngojnë dhe më shumë lakun fermerëve. 0 lek për subvencione, naftën më të shtrenjtë në Europë, dhe tani me sistemin korruptiv të TVSH-s duan t'i shuajnë fare, t'i përzënë nga Shqipëria. Kjo nuk mund zgjas. As një ditë më shumë nuk duhet zgjas. Dua këtu, nga ky qytet, në zemër të zonës më pjellore bujqësore të Shqipërisë, t'i garantoj fermerët për planin ton ekonomik me mbështetje gjermane dhe europiane, që do të nisë nga zbatimi që ditën tonë të parë në pushtet, 100 milion euro subvencione të drejt për drejta për produktet shqiptare, mbështetje me investime për infrastrukturën bujqësore, dhe traun e doganes për çdo prodhim të subvencionuar në mënyrë proporcionale tarif doganore. Ne do ta ngrejmë edhe një herë prodhimin shqiptar. Ne do ta ngrejmë pjedestal djersën e fermerëve shqiptar. Po e njëjta do të vlej edhe për sipërmarrjen që punson dhe krijon vende pune. Ne do të japim fund kësaj bande hajdutësh. Ne do ta shembim të sistem që në fakt janë vetëm 10 njerëz që e ka shndruar Shqipërinë në një geto, ku ke vetëm 2 alternativa: të bësh skllav i tyre apo të largohesh në emigracion. Ju e dini që për vite me radhë ne jemi përpjekur ta pastrojmë këtë shtet kriminal nga brenda sistemit. Me ligjin e dekriminalizimit arritëm një farë suksesi. Me denoncimet e përditshme, me përballjet, me propozimet e tjera, amendamentet e kanë bërë veç në shurtët. U përpoqëm ta pastronim nga brenda. U përpoqëm ta pastronim nga koka. Por sot nuk ka shqiptar që e do veten, familjen dhe vendin e vet që nuk e ka kuptuar ky sistemi kalbur, që në fakt është shundimi i 10 njerëzve mbi shumicën, është vjedhja e shumicës nga pakica. Ky sistemi kalbur nuk mund pastrohet, ky duhet dhe do të përmbyset. Asgjë nuk e tregon më mirë fytyrën e këtij sistemi se 2 afera nga qindra afera që plasin ditë për ditë. E para,
dosja 339. Është maja e icebergut. Dhe vetëm në një dosje, vetëm në pak minutat zbuluara nga prokuroria, tregohet se si kanë vjedhur votat dhe mandatet në 4 qarqe të Shqipërisë. Kemi në krye një kryeministër, një qeveri dhe një parlament që nuk përfaqëson votën e shqiptarëve të ndershëm. Nuk përfaqëson votën e lushnjarëve, nuk përfaqëson as votën e socialistëve. Këta kanë ardhur në pushtet me bandat, prandaj qeverisin me bandat. Këta e lidhen fatin e tyre politik me krimin, prandaj kanë harruar qytetarët, dhe ky është modeli që shkakton zeza dhe skandale çdo ditë. Shkakton skandale si ai që shpërtheu dhe sot, ku një njeri i larguar me ligjin e dekriminalizimit nga policia në vitin 2015 u rikthye në fillim si komisioner i rilindjes dhe pastaj si shef policie në Malësi të Madhe, dhe ku u tregua qartë se si abuzon me një vajzë 15 vjeçare. Ky është modeli i Edi Ramës, i cili akoma nuk ka gjetur kohën të shqiptojë 2 fjalë: Dritan Dajti dhe 4 policët e rënë në krye të detyrës. Sepse ajo që praktikisht është shfaqësimi i Dritan Dajtit nuk është thjesht dhe vetëm vepër e disa gjyqtarëve të korruptuar skllëvër të Edi Ramës, ajo është vepër drejt për drejt e Edi Ramës. Njësoj si me Dritan Dajtin, ai është lidhur me gjithë banditët e tjerë të Shqipërisë. Ai nuk përfaqëson më asnjë vullnet politik. Ndaj është detyrë kombëtare që populli i bashkuar të marrë fatet në dorë ditën e shtunë. Dhe nuk ka forcë që ta ndalojë. Çdo institucion ka humbur legitimitetin, çdo institucion ka humbur moralin. Moralin sot e kanë vetëm shqiptarët e bashkuar. Në hyrje të qytetit më kërkuat që 16 shkurti të jetë dita e shprehjes së pa frenuar të vullnetit dhe të zërit qytetarëve. Ju them sot që nuk ka forcë mbi tokë ta pengoj popullin e bashkuar me 16 shkurt të flasi me një zë e të veproj si një trup i vetëm. Do doja shumë të vija sot si që kam ardhur me propozime politike dhe institucionale. Por do të ishte pandershme, po mos ndaja me ju, si që kam ndarë me bashkëqytetarët tanë kudo në përqytetet. Do qëmë zotin Basha live nga Lushnja. Do të vazhdojmë me edicionin e lajmeve. Ngjarja e Kavajës dhe reagimi i opinionit me sa duket kanë ndikuar që viktimat e abuzimit seksual të mos tremben dhe të mos heshtin. Një grua ka denoncuar në polici inspektorin e policisë në Malësinë e Madhe, Berhan Bajrakurti, për ngacmim seksual të së bijës dhe ka bërë publike në media një video në të cilën bën veprime të turpshme dhe ka dërguar vajzës në celular. Pas publikimit të këtij skandali, policia u vë në prangë. Një vajzë 15 vjeçare ka rënë pre ngacmimit seksual nga një drejtues policie në Malësinë e Madhe. Vajza së bashku me prindrit ka bërë denoncimin në drejtorinë e policisë së Shkodrës për shefin e policisë Berhan Bajrakurti, ndërsa në media publikoi një video ku polici kryente veprime të pahishme dhe më pas ja kishte dërguar sëmiturës. Vetëm pak orë pas publikimit të videos, kolegët e vënë në pranga policin abuzues. Ngjarja filloi disa ditë më parë ku vajza u provokua nga polici zonës së Gruemirës, i cili pas përfundimit të shkollës e ngacmonte në rrugë dhe e shqetësonte më pas në telefonin e saj. 15 vjeçara vendosi të ruajë videon përveçse ku shfaqej Bajrakurti që të faktoi denoncimin e saj. Me të mësuar ngjarjen, nëna e vajzës shkoi të denonconte rastin në komisariatin e Koplikut, por vetë i akuzuari kërcënoi denoncuesen dhe si pasojë procedimi nuk u regjistrua. Në këto kushte nëna vendosi të publikojë në mediat online videon që polici kishte dërguar së bijës në telefon. Ky është rasti i dytë pas ngjarjes së Kavajës, ngjarje që me sa duket ndihmoi viktimat e abuzimit të mos theshtin e të mos friksohen. Një rast i ngjashëm u bë publik pak ditë më parë edhe në Kosovë, ku një polic abuzoi seksualisht një të mitur, e cila u detyrua më pas të abortonte fëmijën. Gjykata pranon kërkesën e Sajmir Tahirit dhe i la afat prokurorisë datën 10 mars për të mbyllur hetimet ndaj tij. Ish-ministri cilësoi këtë një fitore duke shtuar se maratonës akuzave skandaloze ndaj tij po i vjen fundi. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i dyshuar për lidhje me grupin kriminal Habilaj, korri fitoren e radhës në përballjen me drejtësinë. Gjykata për krime të rënda urdhëroi këtë të hënë prokurorinë që brenda datës 10 mars të përfundojë hetimet dhe të japë zgjidhje çështjes Tahiri.
Mua më duket që kësaj maratone po i vjen fundi, tani edhe për mua dhe për prokurorin dhe për të gjithë fillon numërimi mbrapsht. Më 17 janar, prokuroria për krime të rënda i zgjati me 3 muaj afatet e hetimit për ish zyrtarin e lartë, me argumentin se mbetej në pritje të letër porosive dërguar në Itali e Maltëzi. Përgjatë 2 seancave të zhvilluara me dyert të mbyllura, burimet thanë se ish ministri dhe mbrojtësi i tij ligjor Maksim Haxhiaj këngulën për shfuqizimin e vendimit, përderisa sipas tyre prokuroria ka patur kohën e nevojshme për të kryer të gjitha veprimet hetimore. Gjyqtarja Liliana Baku e pranoi pjesërisht kërkesën e ish ministrit, çka do thotë se brenda 30 ditëve prokurorët duhet të thonë fjalën e tyre, nëse do të ngrejnë akuzë zyrtare ndaj Sajmir Tahirit apo do të apushojnë çështjen penale ndaj tij. Deri atëherë ish ministri i Brendshëm deklaroi se do të pres me durim, sepse siç tha për muaj të tërë ka mbajtur mbi kurriz akuzat pa drejta. Nga dyert e gjykatës për krime të rënda, ish zyrtari i lartë falenderoi të gjithë mbështetësit, por edhe ata që kanë qenë mosbesues ndaj tij, sepse siç tha, më kanë treguar se ja vlen gjithmonë të presësh për atë ditë kur vjen drejtësia. Ish ministri i Brendshëm, i cili po hetohet për trafikën ndërkombëtar droge, do të rikthehet te krimet e rënda për betejën finale me drejtësinë. Megjithatë, deri atëherë zgjodhi të mos i jepte përgjigje pyetjes nëse do t'i rikthehet politikës. A do u shohim sërish në politikë, zoti Tahiri? Ka kohë për të gjitha. Ministrja e Drejtësisë Tilda Gjona i kërkoi Këshillit të Lartë Gjyqësor procedimin disiplinor dhe ndëshkimin e 3 gjykatësve të cilët votuan për të rrëzuar burgimin e përjetshëm për Dritan Dajtin. Presidenti Ilir Meta kërkoi nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Prokuroria e Përgjithshme hetim rreth këtij vendimi. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjona i ka kërkuar zyrtarisht Këshillit të Lartë Gjyqësor nisjen e procedimit disiplinor dhe ndëshkimin e 3 gjyqtarëve, të cilët me votën e tyre bën të mundur rrëzimin e vendimit me burgim të përjetshëm për Dritan Dajtin, duke pranuar kërkesën për gjykim të shkurtuar. Jam drejtuar Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Inspektoratit me kërkesë zyrtare për fillimin e hetimit disiplinor dhe marrjen e vendimit të shkarkimit nga detyra ndaj gjyqtarëve të sipërpërmendur, si dhe kryerjen e një hetimi të thelluar administrativ për këtë dosje. Nga verifikimet e kryer deri tani rezulton se gjyqtarët e sipërpërmendur kanë pranuar një kërkesë për gjykim të shkurtuar në kushtet kur kjo kërkesë në gjykatën e shkallës së parë për krimet e rënda ishte paraqitur jashtë afateve të parashikuara nga ligji. Ndaj vendimit të apelit të krimeve të rënda reagoi edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili apeloi nisjen e hetimeve nga ana e institucioneve të drejtësisë. Mbështes fuqimisht reagimin edhe thirrjen e ambasadorit të Bashkimit Evropian, zotit Soreka, që KLG dhe Prokuroria e Përgjithshme të vijnë në lëvizje për të vlerësuar dhe për të verifikuar dhe hetuar çështjen fjalë. Ndërkohë në një deklarat për mediat, kryetari i gjykatës së Vlorës, Skënder Haluci, dënoi ashpër vendimin për Dritan Dajtin. Këta gjyqtarë që marrin vendime të tilla në këtë situatë hedhin tonelata balt mbi sistemin e drejtësisë. Janë ata gjyqtarë që e kanë ndarë mendjen dhe kanë firmosur deklaratat të tyre dorëheqjes dhe po punojnë si për ditën e fundit duke ju errur syt dhe duke mos pasur përgjegjësi përpara asgjëje. Janë bën 297 seanca në gjykatën e shkallës parë për krime të rënda për këtë vendim. Dhe me një trend të lapsit janë bërë 0. Është tërheqë drejtësia shqiptare zvarr në këtë proces. Jeni dëshmitarë të gjithë media. Një ditë më parë reagoi dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili theksoi se vendimi për zvogëlimin e dënimit të pandehurit të dënuar për vrasjen e 4 policëve duhet vlerësuar urgjent nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe prokurori i përgjithshëm. Obeziteti është një prej problematikave që prek çdo moshë në botë, por edhe në Shqipëri. Sipas specialistëve, konsumi ushqimeve kalorike dhe të pasura në sheqer sjell dëmtimin e enzimave përthithëse të insulinës në trup, duke shkaktuar shtim të madh në peshë. E njëjta gjë që ka ndodhur edhe me Valerian, pacienten italiane, e cila gjeti zgjidhje të problematikës së saj nëpërmjet ndërhyrjes së bypassit gastrik. Obeziteti është një prej problematikave që prek çdo moshë në botë, por edhe në Shqipëri. Gjithmonë më shumë shohim njerëz mbi peshë e dëgjojmë të angohen, duke kërkuar rrugë për të rrëzuar kilogramet e tepërt. Sipas specialistëve, konsumi ushqimeve kalorike dhe të pasura në sheqer sjell dëmtimin e enzimave përthithëse të insulinës në trup, duke shkaktuar shtim të madh në peshë. Në zonën tonë gastrike ekzistojnë thuajse 2 kg baktere, të cilat sjellin rritjen e tendencës për të ngrënë ushqime kryesisht të ëmbla, të cilat shtojnë peshën tonë. E njëjta gjë ka ndodhur
Edhe me Valerian, pacienten italiane e cila gjeti zgjidhje të problematikës së saj nëpërmjet ndërhyrjes së bypassit gastrik. Molto bene, è andato tutto bene. Sapo kam mbaruar operacionin dhe ndihem shumë mirë. Gjithçka shkoi ashtu siç pritej, por rikuperohem shumë shpejt dhe kjo është shumë pozitive. Zgjoda të vija tek Amerikan dyshim mbi të gjitha përbesueshmërinë ndaj mjekut. Stafi është shumë i përgatitur dhe procedurat janë shumë të shpejta dhe efikase, ndryshe nga sa janë në Itali. I pyetur për këtë ndërhyrje, kirurgu i përgjithshëm profesor doktor Antonio Catona, i cili ka kryer të gjithë procedurat, shprehet. Nuk është vetëm operacioni i bypassit gastrik që kryhet, ka dhe operacionet të tjera të cilat i vinë në ndihmë pacientëve, të cilët kanë tendencën që të marrin peshë. Duhet thënë se kemi 2 ndarje të bypasseve gastrike, ndërhyrje intensionale dhe ato të absorbimit të ushqimeve. Minibajsi që kemi kryer tek pacientja i përfshin të dyja, ndihmon në dobësim, por gjithashtu dhe për të observuar ushqimin më shpejt dhe ul tendencën për të ngrënë ëmbëlsira dhe ushqime të dëmshme për organizmin. Prandaj sugjerohet që të bëhet kjo ndërhyrje të dyja pjesëve, pasi ndikon në psikologjinë e pacientit dhe bën që pacienti të jetë më i qetë dhe më i shëndetshëm. Rezultati në fund është fantastik, pasi me kalimin e kohës nuk rimerret pesha dhe organizmi funksionon më së miri. Ushqihuni shëndetshëm dhe tregoni kujdes me kalorit. E gjithashtu kujdesuni të kryeni analizat e duhura në kohë. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare. Kemi pas pa.